të nivelit deklarimit të pagave, siç ka një rritje të ndjeshme të fondit të sigurimeve. Pra, formalizimi i mëtejshëm vazhdon me ritme të arsyeshme dhe deri diku, jo plotësisht të kënaqshme, por deri diku të kënaqshme. Kështu që jemi në proces. Dhe duke qenë se sot pas pak në 9:30 më duhet pres shefën e diplomacisë europiane Kaja Kallas, e cila vjen në Shqipëri dhe firmosim edhe marrëveshjen për financimin e projektit strategjik të Ekurrës Durrës Rogozhin, pra financohet me mbështetjen e Bashkimit Evropian, pjesë e korridorit 8. Pra ata që nuk e dim pse na duhet Bashkimi Evropian, më duhet që ta ndërpres këtu këtë sy. Besoj që u thanë një pjesë e mirë e gjërave dhe u konfrontuan, besoj, një pjesë shumë përfaqësuese e zëdhënësve të kënetës politike dhe mediatike në rrjetin tonë social. Dhe për tani Astrid ke drejt, a duhet veç me të shajt, thotë që me na dhënë përgjigje, ke të drejt, por përgjithsisht i jap përgjigje atyre që flasin ashpër dhe që shajnë për të bërë pak debat më shumë se sa thjesht për të debat publik me opozitën kur do bëni, me cilën opozit i dashuri do bëj unë debat publik. Unë debatin publik kam vite që e bëj për ditë, dhe debati publik është në sy të gjithëve. Për çfarë debati publik e ke fjalën, për cilën opozit? Nuk e kuptoj këtë. Tani ka lëvdata. Ka humbur shumë me atë që bërë ndaj Izraelit. Çfarë bëra unë ndaj Izraelit, se nuk e kuptoj. Si kam humbur shumë? Kam humbur shumë pse mora një medalje nderimi në emër të Shqipërisë dhe popullit shqiptar, që ishte një medalje plotësisht e merituar për Shqipërinë dhe shqiptarët dhe e vonuar, do thosha, madje. Për këtë kam humbur shumë. Për sa i përket atyre që e lidhin këtë me qëndrimin ndaj situatës në Gaza, do t'ju thosha, t'i referohen qëndrimeve publike të Republikës Shqipërisë në Kombet e Bashkuara, ku kemi qëndruar në vimësi në të njëjtën linjë me Bashkimin Evropian, ku e kemi kërkuar armëpushimin shumë herë dhe shumë kohë përpara se të ndodhte. E para, e dyta, ati referohen qëndrimeve të vazhdueshme për domosdoshmërinë e pranimit të zgjidhjes me 2 shtete dhe për njohjen e shtetit të Palestinës, që e kemi thënë në mënyrë të përsëritur, dhe ti referohen fakteve, jo emocioneve të pakuptimta në këtë rast, sepse ai vlerësim është një vlerësim për popullin shqiptar, është një vlerësim për të gjithë ata që i dhanë një mësim Europës dhe botës në një moment dramatik, tragjik për Europën dhe për botën, dhe ishin shqiptarë që pa dallim muslimanët krishterë u bën mburoj e hebrejve. Dakord, edhe ai është një mësim në histori që askush nuk duhet ta harrojë. Dhe për sa i përket pastaj këtyre shkulmave dhe mbledhjeve